Shqimi që këtu fshihet diçka nga mbrapa. Niset me këtë për rrugën e dyshimit të Bashkuarave të Amerikës, nuk na kanë kërkuar ndonjëherë që të ndjekim urgjentin francezë-ruse. Jo, ja kanë kërkuar Maletzi, Maqedonisë, Serbisë, edhe Bosnjës. Kur Shqipërisë, kur Kosovës të ndjekim çfarë bën francezë-ruse, sepse nuk ka francezë-ruse, nuk ekziston si term, si logjik këtu fare. Spionazh rus mund të ketë. Dhe duhet bëni komision të shishit për shumë që për spionazhin, për e për influencë ruse, e kuptonë që të dizinformimi në media për influencë ruse. Okay. Pra nuk ka, nuk existon kjo. Këto letra që bënd kjo, që i thot Rama, dhe këto ofëllët që bënd të reja këta tani në media, këto i bënd, ka një qëllim, pse nuk e marrin media në të pjosim? O pse nuk e presin opozitën? Pse nuk e presin opozitën? Një sekund, po një sekund të flasim tani, një gjoba. Pse nuk e presin opozitën? Tha opozita unë aprisni ta shohim mirë. Ku i keni këto marrëveshje ndërkombëtare? Çfarë përvojë ndërkombëtare keni marrë të tjera? Mbase i kanë pyetur rezdim që ne. O pse nuk e pritëm opozitën? Pse nuk duan që këtë gjë kaq të madhe, që i shoben vendit dhe jo një partie, ta bëjmë bashkërisht. Ta bëjmë bashkërisht, po nuk ka asgjë të keqe. Ta bëjmë dhe ne, mund të përfshihen dhe ne, nëse këtu ka vërtet grup interesi, media, po. Pse mos përfshihen media? Pse mos përfshihen shoqëtarët e gazetarëve? Mbase mund binim gjithë dakord, që është shumë. Isha në një takim, në një konferencë të reporterëve pa kufi. Dhe shoqërat e gazetarëve, përfshirë dhe reporterët pa kufi, aty e morën vesh që ekzistonte kjo. Mirë, ne që se dim, po ata që se dim që si ka pionieri. Çfarë është kjo? Pse bëhet kjo? Pse bëhet kjo një vit para zgjedhjeve? Pse s'bëhet kjo në 2022-shin kur filloi lufta në Ukrainë dhe ishte më e paqartë situata? Sepse Edi Rama ka hallën e zgjedhjeve. Do bëj një komision që ka kohë zgjatje një vit. Fiks deri për zgjedhje thotë. Po pra një vit e ka kohë zgjatje. E kanë dardhë kohë zgjatje në komisionin. Që të gjitha mediat që deri në zgjedhje do flasin për Edi Ramën, për aferat e Edi Ramës, të familjes e Edi Ramës, të Erion Veliej, të gjitha do hynë në komision për të para, kanë financime ruse, apo s'kanë financime ruse, do i skanoj ushtarët e Edi Ramës, aty që mos pëse mi emrat. Pra, kjo është problem shumë i madhë. Nuk merret ujku për të thënë që është ka ndruar qimin edhe ka ndruar ky. Ky është sa po hoqim ne shpifjen nxori këtë. Sa po u abrogua shpifja. Mirë, ja ky është njëri që ka dashur çdo sekond dhe vazhdon çdo sekond nëpërmjet financimeve, nëpërmjet favoreve, ndryshme gjobave, nëpërmjet shkopit dhe karrotës kanë ndjekur politikën me mediat që të marrë gjithë mediat në kontroll dhe praktikisht e ka gjithë mediat në kontroll. Mirë, tani që duhet një rregullim duhet, po është te mënyra se si do të bëhet kjo. Nga jo, këto përfiton ai, thonë ju duhet në rregullim këtu. Rregullimi këtu duhet që ai mos i ketë media, por ky është rregulli i parë. Që kryeministri mos ketë kontroll me media në rregullimin në Unë. Duhet rregullim thot. Ai po bëon media të bëjë një rregullim. Rap që ka dhe fake news, ka. Po prandaj e bën çefi ti mos e mendon njerëz ti. Kjo është vërtet. Ti nuk e shqetëson që ka një njerëz gjithë media në Shqipëri. Po të intereson se ti ka pasur sa për para. Doja ajo. E para është kjo. Që është qeveria e para, më është qeveria. Çfarë burra që bërtasin një herë la. Po pse të bërtasin burra? Është qeveria e para. Nuk më debatoj me këtë. Është qeveria e para zonj. Qeveria është e para. Kur qeveria se si bandit, ti mos ti nuk e hanë ai duhet të xhepisë rrugës. Të bandë kriminale, po të qeveris, këtë e po të gjepisit trukës. Mi pra, ti thua, ka sa gjepisit që duhet i ka policia. Mos më turë mërë, se zbëgjë rama transparentës, dhe unë transparentës, po kërkoj nga qeveria. Po pra, ti po vetë me gjuhën e Ramës, dhe unë po këtas më këtu. Jo, me gjuhën e Ramës. Po kjo pra është, këtu është ka një turë banditi i pari, që kontrolon gjithë medjet. Unë po flasë për atë shqetësim që e pranuam të gjithë, edhe Agroni dhe Mirela që ka një dyshim këtu. Je panishme, je nërmjet, nërmjet të rejësimit të gjithë që këtu ka diçka që, pra, mungesa transparentës, Kjo nuk është dyshim, kjo nuk është dyshim në fakt. Ne nuk dimë objektin, dhe absolutisht jemi me ju dhe se cili ka drejt në logikës ti dhe të lëvrimit logikës ti dhe të mungesës imponimit mendimit njerë, se ju lutem mos ta kthejmë në shqiptar që të gjithë do mendojmë se çfarë mendoj unë. Ky është një komision që ne zdim kush e kryeson, sa janë antar, sa do ketë PD, sa do ketë PS dhe nuk dim objektin e hetimit të këti komisioni. Këtu fillon dhe mbaron. I ka dërguar një letër James Rubin shumë mirë. Jemi në pritje të përgjigjes që të kuptojmë çfarë peshe specifike ka kjo fshetësi e madhe. Se ndoshta është ndonjë siguri shumë e madhe, unë po e them përsëri. Po e dim ne se çfarë puzzle jemi ne në këtë gjë. Mos të na bëjnë që të mendojmë se kush e di çfarë do ndodhi. Na thoni të vërtetën, grupet e interesit të marrin pjesë, kush është i përfshirë dali para drejtësisë, para ligjit, kombëtar ndërkombëtar meqense qen ka një teori ka që madhe dhe këtu po fillon dhe mbaron. Po të ishte bërë më transparente e gjitha mbaku se si jemi ne është tjetër gjë. Deri diku jam dakord me Abilekain vetëm këtu që duhet të rrim kësaj. Duam objektin e hetimit, grupet e përfshirë të interesit. Pse? Pse ngrihet ky komision i posaçëm?
Tu duhet të qëndrojmë fort. Jo, se po filluam të... Jo, jo, jam e ty këtu, që po filluam të... Më në thashtë, duhet të ngrëm të se nuk ka qështje. Jo, pse do ngrihet? A i është në mënyrë kategorike... Jo, nuk e dim. Jo, më të vitë të Hollandi me duhet shashti në kontrolit mua atër. Ato nuk e dim. Por se dhe të vitë kontrolit mua. Se duham transparentë. Se vështë të keni këto ju tani. Transparentë. Në në drept të kontrolim parat e atyre, ne të kontrolim parat e media të shketa Shqipëri që me zinë bjullin me reklama, u e që dhe këta reklamat. I mërë dhe vlajë e rion velia i reklamat e u e për kujdoj. Edhe ne të themi të jetojmë mediat, mos jetojmë da, që na vjedhin. Me qartë.